Në mesin e shumë të ftuarve, këta voglyosha argëtuan të pranishmit me atmosferë të jashtëzakonshme. Fjallët e zogut, djali dhe gjoj, qel dhe puth dhe pastaj lëshoj. Edhe i filluan, që të dy me zë, a e cio, cio on a bëtë. Dashurin për librin avetarës, Nxenesit e kanë të padiskutueshme, por ndajnë edhe fjalët e tyre për mësueset që parreshtur i mësuan ata. E dua avetaren. Cilat janë fjalët e tua për mësuesën tënde? Çka kemi thënë mësueset? Falëndërimë janë për të edhe gëzuar. Për gati një orë program, fëmijët e përfunduan me sukses këtë vit shkollor. Urime për përfundimin e programit me sukses dhe të një feste të bukur të avetarës. Pushime të mbara dhe shumë suksese.